Po, janë 121 gradë suksesi. Kjo është ndalesa e tretë mbas Tiranës, ku ne hapëm në Presidencën e Republikës. Edhe në Strug ishte një aktivitet shumë domethënë dhe shumë i bukur, ku në skenën e teatrit Poshka u mblodhën 121 gradë, në kuptimin figurativ bashkohen gjithë kufit. Kështu që në Pogradec është akoma dhe më i shtrirë ky aktivitet, sepse qëllimi i aktivitetit, qëllimi kryesor i aktivitetit në Pogradec është takimi i suksesit shqiptar në botë me suksesin pogradecar. Dhe besoj do të realizojë. Në datë 15 ora 19 këtu në galeri. Po. Puna ka filluar. Puna ka filluar, siç e shikoni dhe ju, siç po e filmon kamera e televizionit sot shtatë gjithmonë Besnike Albinën Excellent. Ne kemi filluar të vendosim fotografitë. Sigurisht ka duke qenë një ekspozitë lëvizse, lëvizin në kohë edhe zonjat, domethënë të ftuarat e nderit në këtë edicion të Pogradecit kemi zonjën Rita Saliu, poetë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më sigurisht nga shqiptare e Kosovës, Vera Bekteshi, fizikante shkrimtare bestseller në Shqipëri me librin e saj Vila me tre porta, ambasadore kombit zonja Ruki Konda dhe sigurisht Suzana Varvarica, zonjë që bën Shqipëri, sekundër dhe Vera Bekteshi, studiuse arti, këto do të jenë zonjat të cilat do të ndajnë suksesin e tyre me suksesin pogradecar. Shumë edhe një kuriozitet, 121 gradë suksesi, ka simbolik 121 sigurisht, apo rasti? Jo, nuk është absolutisht rasti. 100, numri 100 gjithmonë nuk i ndahet Albinën Excellent, sepse është fatcielës për të, e krijuar në vitin 100 të shtetit shqiptar dhe 21 është shekulli që ne po jetojmë. Shekulli 21.